Kriset përfundimisht marrëdhënia e Mevlanit dhe Ledianës, ja faktet. Por ky afrimitet mes dyshes nuk ka zgjatur shumë, sepse së fundmi ata kanë hedhur thumba kundrejt njëri tjetrit. Mevlani ka shkruar një postim në Instagram: "Respekt për femrat që bëjnë mashkullin për vete me tru, jo me trup." Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga ana tjetër, Lediana ka ndarë një video duke kënduar në makinë dhe bashkangjitur saj ka shkruar: "Ti shumë mirë aktron, kur ma shtron, se kinse mu më donë." Sidomos mjaftoni këto fjalë kaq të hidhura. Lediana dhe Mevlani kanë hequr njëri tjetrin nga lista e ndjekësve. Se çfarë ka ndodhur këtë herë mes tyre, pritet ta zbulojmë në vijim. Thank you.